Deklaratat e kryeministrit Edi Rama, i cili kërkoi spak të hetojë vetëm nga majoranca, por edhe Sali Berishën dhe Ilir Metën ka vënë përballë deputetëve në Komisionin e Ligjeve dhe kreun e KLP Alfred Ballën. Në përgjigje të Fatmir Xhafajt, ai thekson se nuk kanë detyrim të dëgjojnë mediat. E quajta retorik politike fjalën e kryeministrit. Ne si Këshill nuk jemi të detyruar të dëgjojmë çfarë flisni ju si politikan për forumet tuaja, qoftë kongrese apo nuk e di takime. Kam mbledhur Këshillin e lartë të prokurorisë në mbledhje informale. Duke folur për vetingun dhe hetimet, ai nënvizoi se disa prej prokurorëve kanë kërkuar mbrojtje për shkak të kërcënimeve. Për 8 raste është ofruar mbrojtje prokurorëve të Republikës, por këto raste mund të jenë me afate kohore. Në lidhje me thashë themet për korporatizmin, a janë të vërteta, nuk ndajtë njëtë një qëndrim. Shqetësim për opozitën mbeten boshllëqet e krijuara prej shkarkimeve për shkak të vetingut, ku pavarësisht kësaj, Erd Bylykbashi kërkon vazhdimin deri në fund. Në vitin 2016, kur bënim reformën, një nga diplomatët më të larta që ishe përfshirë të drejtuesja e delegacionit Bashkimit Evropian, tha që 80% e magistratëve duhet ikin nga vetim. Por përballën pozitiv është fakti se së shpejti do të jenë 25 magistratë të rinj, por sipas tij nuk duhet nxitim. Kryer këtë verifikim për 25 kandidat, kur për 23 prej tyre kemi vendosur miratimin dhe ata kanë filluar shkollën e magistraturës, jemi më mirë me një drejtësi të vënuar se sa të fusim prokurorë që nuk e meritojnë, që nuk kanë integritetin moral dhe profesional. Gjatë vitit 2021 është hapur gara për drejtues të prokurorive të rrethëve, ku kanë kandiduar 24 prokurorë, të cilët duhet i nënshtrohet një vetingu të dytë. Ballo u shpreh se gjatë vitit të shkuar ka pasur 2 prokurorë të arrestuar, ndërsa një tjetër ndodhet në arrest shtëpie.